hapet. Ama nuk pa jo shka njerë. Ju nuk e dini se si bohen muçkat. M'duket s'keni ngju hala për çuçkat. Jemi gati, regjia? Gati. Mirë mbrëma telespektator të nderuar, mirë se na kini ardhë në edicionin e dytë të Natkastit Po Çuçkat. Mirë mbrëma dhe pi mije, mirë mbrëma, faleminderit për përkrahjen, faleminderit për gjithë këtë suport të fuqishëm, shumë faleminderit. Respekt, respekt për suportin, ama unë e shof një send, Halil, vin shumë keq. Vin shumë keq. A di si tonave shpic? Për të premteve e di, më ki pse tonave. Jalla hopa, Adis. Është E po ditë e hanë është ditë pune. E në unë jam një nënpunës ishte ai muhabeti. Klasë e ulët punëtore. Klasë e ulët punëtore. Ose për ndryshe je një komunist. Komunist, po nuk e di a jam komunist a s'jam, ama Që po, vesh është tonave kështu? Komunist i bie. Komunist. E po me që sot jam vesh Pantullcakic, Konduragic. Shumë bukur. Shumë Faleminderit, faleminderit. Dukesh bukur. Dukur bukur më. Bukur dukesh. Regjia. Respekt. Faleminderit. E si e keni si është eksperienca juaj mas podcastit parë, mas episodit parë podcastit? Unë jam reagimet. Për vete jam shumë i gëzot, ama unë këtë pyetje dusha t'ja bëj Adisit. Si ndjehesh, Adis, mas podcastit parë? Ej, unë mendoj se ndjehem shumë mirë. Je i lumtur? Shumë i lumtur, i paparapar, në mënyrë vertikale horizontale. Si thotë. Nuk, me vërtet, kisha dashur t'ju falenderoj shumë. Mendoj, Adis, për pos faleminderimeve, ka edhe një zhvillim ka korridori të Ka qeli mendon? Nuk ka capat 2 mm, ndoshta ka capat pi podcastit kalor. E, kur jemi ke korridori të, a i keni pa këto Bechtel Zdenka, Bechtel Enka, Bechtel Enka? Që punojnë në autoban, Kam bo një sherr aty, Po. e ne ishin të bo një stadion për të luajt futboll. Halal vuqjo. Ja, ja. Po, e ne kishin bo bie të rëndë. Pa më e so stadioni nuk dalim terren. Dhe me thonë ata luajnë futboll, që ne presim odhën. Qa sa jo dhe Të ku e di Bechtel Enka, qish firme o kjo Bechtel Enka? Enkën e di, fakt ama Bechteli, kujt është? Unë sa e di është kështu, dhe një gjermano-turke, dhe një No, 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 no. kombinaci. Bechtel Enka është firmë amerikano-turke. Turke o, saglom, ama këtë Po, amerikana, po, po, gjermana unë nuk këto e di. unë jam saglom. Se ama në Gjermani më ti Bechtel. Jo, No, no. Bechtel, kjo është pak më anglisht Bechtel. A, Enka, Enka je i sigurt ke. Unë e di se kom burime të sigurta një interesant, një gjë që se kisha prit. A e dini pse është Enka? Enka. Po. Hajde regjia të shohim Nëse te o si pak turqe, më i mençur. o, be regjia. Po, turkve është Enka, ama pse është A ka Enka? të një llaf turqe Enka? Enka, nëse am kështu bashkëdyzimi i dy emnave, dhe një Enes Kardash dhe një. No. Ose të en güzel yol kështu. Na, I do jollar. bëtini, do bëtini. Enka o shkurtimishtja e enishte kainçe. Po vallë. Hulumtonja edhe dhe e shefni. Enishte Po. Kainçe. Është një bashkëpunim i enishte se ne kainçe se ne kanë erdh me emrin Enka. Enka, a? Po, po, po. Enishte ve Kainçe. Kainçe. Paramendos. Paramendos si mund të ta jekin vallen në nishte në Kainçe, një urim kështu. Në trash, Në trashë se në petka. efektin regjia, Birsanie, bir saniye. Hajde. İsmarlar, Bechtel, Horoi, Enka alsın, sın, sın, sın. Shumë e madhe. E në dënë nishte. Enishte me Kainçe. Me Kainçe në hjek vallin atë me trandafil. Vallai, Shumë mirë. Kjo ishte një E, inovaci nuk e më re se kishte kisha shko, ditë. nuk më kishte shko mendja se një këtë derexhe dë jetë ki emën. Allah, respekt për të jali. Faleminderit. Respekt Lili, je shumë Vallahi, po, kreativ. shumë je. Ta ka sluzhba me. Okej, vazhdojmë me çuçkallëkun e parë, si zakonisht. Hajde për hajde, nisim çuçka vete. Ju çuçkallues, çuçkallor. Çuçkatator. Çuçkatator. E dham fjalën publike ditën e premte se do folim sot për 8 marsi. Po. 8 Kur marsi. sosi epizode pa, ne tham se do folim për 8 marsin, kështu që, dy pika. Urime 8 marsin, nëna, motra, teze, halla, komshifka, ose uh, koleshka. Me një fjalë, urime 8 marsin, gra. E në ju burra. E në ju burra. Ah, pse burra be? Pse burra? Po beter grave i na bo, nuk e shef. Beter grave i na bo, vlla. I na bënë ne burrat Shfolën te i, vlla. festojmë festat e grave. Po, me vlla. Do me thonë, si mas këti muhabeti që e thoni ju, e në ju e keni festu 8 marsi, no? Po pa tjetër. Po, be, si no, ç'folën te i, pe kina festoj, na knaqe. Ku e festut kishit në një organizim? A Henk? Në shpej, vlla. Isto e në shpej. Po si. Po si e na festut? qysh- po, Unë e festova i lajta enët. Unë kom shej me netull, I kom palto raqet. mu unë kom përkon cocën. E ne mu dha rasti për herë të parë për 8 mars. Që janë ndryt Pelenën, gjali. Ekskluzive është kjo. Ekskluzive. Ekskluziv. Merë, merë, ajo është, ajo është një pjesë e lojës, në ajo një pjesë e... As një send veçantë s'keni bo, i keni bo punë të shpejës. Si be po pon të shpejës, se disa mund të mësësh pi ponëve shpejës. Për shembull, për 8 marsi bëhet sebep. A Lila? Po, Më jetë 8 marsi, ne s'di kishim bo këto punët. Po be, ke pa për shembull ke ke lavatriçja, ki e vend për shembull, që mësova une. Uh, ki e vend për detergjentën e ki e veç vend për leno. Ku? Ke lavatriçja. Vash mashine. Dhe vesh mashinë. Ki e vend, a? A, po sa që risht, për detergjentën e për uh, lenor. A i dani të bardhat pizzezave? Po se e bardha bëhet bëhini mrapa me. A, qita e ku kërslon masi. Po si? Te Lila? Unë e mësova një gjë tjetër. Ë? Asaj si i lajnë enët si, thujnë asaj? Dish mashinë. Dish vashe. Dish vashe. Unë e mendojsha se kur sosën buka e merr atë në efekt ke dish vasheri, Ashtu? e ne i lan mirë po. E na jo ishte një sebeb për të hongër qite. Ashtu. E ëma më tha se para duhet ta shpërlash. shpërlarje, Po, a, po masita vëndojsh atë. Po, se zehet ka një kanal ajo. Nuk e disha, e mësova. Ma, po. Për ashtu rof 8 marsi, më ishte 8 marsi e në këto Nuk gjojat dishim nuk do t'i so. dishim. No, no, Po, no. i ka benefitet e veta 8 marsi regjia. Si, ta nam tish për 8 marsin, ama si mas jush, une shof se 8 marsi nuk qon ka fest grash, a o fest, a... S'ka mo burra grave. O përzi, mo. Roft sebepi, ne, ne, E ne të kina feshte. feshtojmë, sebep tjetë atë. Me qenë se ra muhabeti Respekt, respekt. për 8 marsin. Urime një herë 8 marsi. Pse festohet 8 marsi? 8 marsi, shif 8 marsi, vinë si rezultati një protestës që disa grave u ka pjas filmi se kanë qenë të nënvlerësota, kanë qenë të diskriminota, kanë qenë shkelta. E ne mlidhen këto një mas me gra, nuk e din se në vend Granimi. ishte, granimi mlidhet e ne protestojnë, e ne mo morin drejta pia ter mo ti, Që ti shkelin burra. a be te kresën grejsh. Ti mësojnë burra ti lajnë raqë. Po vlla, dhe lajsh raqe, edhe Drejtat e barabarta. Po si drejtat e barabarta e ne, Vallej, që ajo është. burrat a kanë ndonjë ditë për të festu? Spontan ta presi që këtë muhabeti se kitë festat me gratë ja. Burrat e di. kanë pas ot burra, shumë nuk e di, në atë se kanë mo. Ne se kina mrejtë. Që shot burrash një që të linë shpej nuk jetë. Ot burrash. S'ka mo. Une i lus organet kompetente, organet e lartë përmendura, duhet ngrejnë në ne burrat protestojmë, Një ti protest. marrim drejtat prap, se më duket se Na morën shkojmë ka qafën. granimi e në ne, me vllai. Qa sa jodhe, Qasaj odhe i na nes. Vallej. nëse nuk ki drejtat barëm gjimsa. Na bar James James se James, duket James, se po, po, po. 60-40 na po me Vallë, grani. A ke pati se asë sen s'më bësh pa më i pejt gratë. Vallej. Hiç kur gjo. Unë Do të gjis një sen ke shpeja, mara të pejsish gruan. Shembull, gruaja do të shkon në Istanbul, ti do të shkosh në Dubai, ku do të shkosh? Stambol do Stambol do shkosh Nuk normal. diskutohet ajo. Shish më ndate. Se Edhe di. Sa si ki muhabet, do me thonë, pin 8 mars ne mo kina ranë Burneja Randi Gjujna. Ka randi guje në Për Brunei. shfolën te. Vin keq, vin keq, prapi që jo. lusim burrat, le mlidhen, Ne ne ta- ta le bëjnë ndonjë ditë burrash ose not burrash, ta Ne ta- reshasim po, këtë po, problemin po, po. se Organizojmë punën. zor të kina punë. Qeni big up për burrat. Big up për regjia. A keni për në fund të dëni porosi ose dëni urim për 8 marsin? Edhe kështu unë për vete special? të kisha thonë, masi që 8 marsi s'din kush e feston, rofshin burrat e grave tona. Unë të kisha thonë, ju rofshin vjerat aq sa duni të rrojnë nonat. Po si? Kjo temë diskutabile me Ej, Mo i fejt vjerat këtu se bela. Shefe, me marrë ta marrish, kjo është një temë e rëndë. Shumë e rëndë. Do me thonë, është një temë e thellë si bunori i pashtershëm. Respekt për mamin. Kjo është një se si... Kjo është një se si... Si ajo muhabeti, uh, kush është, kush ka lind para, a pula a vaja, a më kupton? Kush o bo para? Do me thonë, është Nuk shumë- o reshat ai problem. Shumë temë sensitive, E në ne ma mirë ki më problemi vjera me nuse. Regjia më na fejt ke kjo temë, Okej. se... Lutem, lutem, lutem ta bëjmë skip këtë temën Skip se bëjmë, duhet ma të shkojmë shpejt. Një minutë heshtje. Po. Cër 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 cër. Mm. I kësas na kanë Pis hejtë. pili toma. A i dini gratë ku jeni ju? Si nuk e di. Ca pa pi Okej, vazhdojmë ke... Sajla e sponsorëve. Po? Hajde, çfarë na ka përgatitur Në kuzhina? Të dashur. Në sallën e sponsorëve vazhdon të jetë kafe Mokador. Ç'mendimi keni për kafe Mokadorin? Mendoj është kafja më e preferuar e qytetit ton. Po, e në unë mendoj se mas iftari, di kafe, një kafe, tak një një sej, kafe di tak sej një tjetër, Taram. Se Taraka tak tak. Rakataka. Po. Unë për vete tre kafe. Tre kafe. Tre kafe e kom. Çi vin kjo Alil? Si i binte ajo tre kafja? Mokador, tre mokadora. Ki bëhet? Trocadero. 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 po, Me, me që jemi ke Trocadero, ja ke Mokadori. Mokadori ka përgatit një Në aeroportin tonë. giveaway. Giveaway Trocadero me tre gjoja. Mokadori me tre gjoja. Jalla, Trocadero. opa që na hep Mokadorit ai. Mokadori jep një aparat me kapsula, një kutej me 25 kapsula brenda, Po si. edhe një set filxhanash nga xhami. Nga Gjashtë copë. Kelqi? Qelqi. Prosini jo kështu. Po, një big porcelan. up për këtë giveaway. Tarararam. Shkojmë me rregullat e lojës. Po, pa tjetër, regjia. Qysh janë Rregullat e lojës, ë, ju pi sonte pi episodin e dytë. Ke posti në Facebook i episodit dytë. Duhet të bëni tak tre shok. Tak tak tak. Rak tak tak. Ose rak tak tak. Rak tak tak. Tre shok. Rak tak. Ta bëni like dhe follow faqen oficiale të Çuçkave, like follow faqen oficiale të Mokador.Macedonia. Kujdes! Tak tak tak, tre shok, rak tak rak tak, like-at e në followat. Dhe fitoni Çfarë fitojnë? aparatin Fitoni aparatin. Çfarë Fitoni apo- kafe. me kafen me gjithë filxhanat. Ashtu, Po, va. pa tjetër. Fitoni dhe kjo vlen pi sonte të honën deri për iftar të premten. Dhe Ditën e bëjmë- premte është deadline-i për iftar. Iftari hapet, Giveaway. giveaway, ndalet, mbyllet. Po Ndërsa ne në episodin e tretë mas iftari ditën e premte në ora 23:30 në YouTube do ta shpallim fitusin. A më kje dallavere? Nuk Analog dhe e shpallim, Pa, pa, nuk tjetër. digital. Në në analog. Nora ti dhe- në- transparente se unë Ruçno. Ruçno. Do ta shpallim. U sa s'po. Mendoj dhe jetë uh, transparent kjo Ashtu. puna e fitusit Aha. dhe shefni live në episodin e tretë. Okej, okej. U mbyll porta e aeroportit. Vazhdojmë ke Vazhdojmë, regjia. Çuçkallëku i ditë. Hajde. Ç'na ke pregadit për çuçkallëk? Kjo nuk është bash çuçkallëk, po është një pyetje për çuçkallëk. Ku mendoni ju të di? Po edhe ju që na ndiqni në YouTube, komentoni ku mendoni se bëhet çuçkallëku më i madh, në taksi ose ke berberi? Unë jam për në taksi regjia këtë herë. Une jam për berberin, nuk këtë herë, po për herë. No. No, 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 no. Kështu nivel global, nuk kështu lokal kështu. Ja, ai njeh Berberi. beti, ai njeh beti taksistët o. Ta i njeh berberat. Po te valla. No, no, no. Ma be se çish din taksisti nuk nuk e Taksisti dinën din, e ama berberi është matiçna služba. çish to. Pa, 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 pa. Tajna služba. Tajna Na, služba. na, berberi jo. Alin, gjon vllajn. Taksisti, shef berberi ka orar, a taksisti nuk ka orar vlla. Kur do në fejtat me magnet, takën në 5 saba, Unë nëse a dis te action. të kontestoj ke kjo puna. Ashpër. Ashpër. Ashpër, Po, a. po, po, po. No, unë se a berberin tek tako. Te i mos e di pse me taksistin ke daldis. Te më duket se me berberin s'kije, po më duket se. Nuk e di, nuk e di një ngrati. Ingrati, Alo, sa unë- shpesh shkon te berber Shkoj, ama nuk shkoj me qash. nder me E ne kur shkon shkurt e ka. Për shkort e kom, unë i thom. Bua berberi shkret. Një trujt me ka qeli kështu. Shef personalisht e mund të mot, çuç ka vete është kjo berberi, Ngjo. se fatkeqësisht. Gjon Bruda, Gjon Bruda. Që të të, abe, nuk ka, dhe më thonë, si thonë serbët, tvrdim se taksistët E vërteton janë- se taksisti, po, e vërtetoj, une- unë kam guli si mushka se Unë kundërshtoj. te kundërshton. Mm, atëherë, Regjia, jet- ç'ti bëjnë këtij taj? Tarantish, do të argumentojmë. Që të, donte ta argumentoj vllai. Bujrum. Hip në taksi, Sfidoj. që unë do Hajde, bëjmë ti taksi. Okej, pritni me Leoni t'ju ndihmoj pak. Hajde, Hajde, çfarë ke regjia. përgatit? Hajde, hip ke taksi. Që Eski unë jam- taksiste. Unë jam taksisti te je Unë jam myshteri, Hajde, myshteri. ti myshteri, rri unë. Hajde, mirdita be dajo. O, hajde be Halil, në inë brenda. Hajde, a je i lirë? Lirë, lirë jam, hajde. Hajde. A dhe shysh ke shpeja ke pona? Ke shpeja, ke shpeja se qesa dula pike pona. I lodhët Trashi jam. njerë ke stojani aty më njerë. Ha, që shbën? Izve dajo qe, i lodhët pak. Meri e? Mirë, mirë, mirë thuna, mirë të A, bona. pun, a lajeti me telefonat? Po ateve daj, ku do shkojmë? Ate, Që ja. ate kina me A kini pon? Dobët be, dobët, Dobët, shish pon. dobët, normal në një bon një kup aty. Ai, njëni qil mobileri me mobilje me, teleshona. Me, me teleshona. Ato ki qira këtu e kanë qil telefona që në rëndet aty jënë bo një kup e kamore ti qil Me njëni qil rreskun e qil, vet e nuk kanë, e na. me rreskun e vet, ama na rreskun ti nuk ka njëni qil një biznis a tjetri hujum një biznis tjetër ma bat gjele. Qa E ne qina si te, she. po qa qini, qa, ma ku të shkojë mileti të ndryshë. Një kapak te nuk e din a çkysh ke Halili, a çkysh ke ai tjetri. Kush e ka rreskun? E be se i rreskun e vet, mirë, mirë, rreskun e. Babën be si e kje? Mirë është be, mirë është Mirë, na a gjë. shumë e kom dasht, e shumë e kom dasht a gjumë, mashallah. Ini dasht, a? A be shumë kina shetet, besom, kina shetet ma atë, a be nuk e di ku nuk kina shko, vallahi Ju bile. Jugosllavis, ju ushtarët po, e Titos, ju e, po kini ne- rojt më herë ju. E po ne e kishim pasashin e Jugosllavisë, Ali, jo, Po, ju, me këtë pasashin, ma. Qa e pasashin? Prandaj jo taksisti. Na pa ne kina shetete, kina shky, me një pasash ne shkyshim një në Jugosllavi. Një shkyshim. nish, ku si ku ishte ajo? Me tren. Po, a para kësaj ajo ajo puna e Havajës, e, si jo Havaja. Havaja, me qenë u shumë çuar pak Havaja. Po, me qenë shumë xhefët, pse ka shumë xhefët? Me qenë shumë ftohtë, e ne paramendo. Kush hin taksi, taj nuk di si ta çelë muhabetin, si jo Havajën Havaja. nëjse, me Havajën Qisha be nëjse. kjo, qitni të një sen tren, e, boll mo. Çaq din taksistët be aty? Kush be? Vin ke llafet e meja. A, Lieve te atë muhabet, vazhdim me taksin. Mingjën si e kije be? Ah, hajde me edhe koma Me gjuka. e na shumë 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 e kom dashtë në vallaj bile shumë e kom dashtë I në mirë Mingjën. është, i mirë Shumë është, po a për gjuka. zotin, Punon mashallah. atë ke fakultet. Gjallë shumë. E që të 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 loj këto a të Që të që loj. këto nalu, atër Allah, që që këto, parkiratë, sa të kom borxhi. Hajde, daja se e zgjatëm pak. Hajde për të mirë, Ali. Që një 50 që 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 këto. li. E, jo, bujrum. Ah, faleminderit. Që që kaq, që që kaq, taksisti din, e din elementaret, ku punon, Po. babën ku e kje si e Po. kje, shpejën ku e kje si e Po, kje. ama te e merr taksin për 2 kilometra valla. Merre taksistin shkon në Beograd do difti Nuk sa vim dini. po unë atë shkush në Beograd për herë me taksi be adis, ta i të folim, ka derë shpejti. Po një herë të të vije te Chelsea në Atë do shkepesh në rregullin, ama kështu jetën e përditshme te me taksi 5 minuta, 10 minuta kje muhabet. Me merren e tene në berber 5 minuta, 10 minuta kje muhabet, domethënë. Ai hit pak don berber bëhem unë te Bën, bosh. hajde që Miqteri, atë bëhem të truj pak, vaj. Ha? Hajde, drejtë ndihmoj Lilian e Hajde tej. pak. regjia të berberit satena pak. Hajde. O merhaba usta. Merhaba Adisçe. Mërse erdhe be Adisçe. Si e mirë mërse u gjeta. Si o Rendi? Mirë o rendi që mbarova kët. Ashtu? Po këto djem të panë se te i vinë të kishim papi ke epizoda parë, thanë vina disje e thanë do ta lojnë vendin te. Hajde unë gju pak, Hajde të hunxhem pak që u të ta hunxhem. vras sakallin pak. Ke karrikja? Si të ti pres, qysh pres. Dhe të ma disje, e shaka bën pak. Shefte, si për here, këto monë është pak më shumë, këto lini pak, dalin pak ka, kapaqen to. E mirë be Adis që, se muhabeti muhabetin e qelën, babën si e kje? Mero, be, mero, usta, mero, super. A dul në penzi be? Nuk, nuk ka dalë, ala. Si be nuk ka dalë në penzi, pa i 58-ës është babi jo? Si nuk ka dalë në penzi? Pazi, 58-ës. Po, be, në atë e dina. Lutem. E, Po, nuk ka dalë be që e shteni pak, se me liq ka drejt ta shteni pak. E po shiqir, don të punone be kata kat, Kata shiqir si kata, kata po, kat. be, po, shiqir. Mami, si është? Ala ke spitali është Ke mami? spitali, o që që atë, po, E, po, shumë ke mirë. spitali, ne jo puno. Ai vllai jot i vogli gjetë dënin ose? Po, po, po. Se ai be, nuk na i vin mirë. truhet ke une. Se kom pa e natë gjatë vakët. E mirë është, e naj hakatën. E naj hakatën. E, Inshallah, e nati ja lidhim komët. Inshallah, kës. Coca i boni 4 muj, a? Big up. Po i boni, be i boni 4 muj. Dhe një dishko i ka dalë, dhe një dishko ka goja. Ana me dutka. E shumë mirë, ba, di që shumë mirë. Mero, mero, Se kisha në një mushterin i ditë këto muftek Se thash muhabeti, muhabetin e qelën, be, a dis që Ato komshillarët tuj qish bon me atë medjen usmiratën e reshatën atë problemin su gjenje? E, mirë, mirë, po u, u kapën pak u raftën ama. U kapën atë, për kishin një problem për një cokle atë. Po, një, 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 një metre vend ishte ajo. No, be, a dis që qish një metre, zzz, ashtu të eroj, zzz, qish një metre, 80 centim ishte ajo. Ma pro mu reshenjen e sudit, atë i shkruan të 80 centim. Që e kom svedoken e këtë këtu si jo. Ashtu. Diftoj e Adisit se 80 centim ishte, 80 ishte, 80 ishte. atë. Ishte, a? E në te mu më difton, ta e se taksisti o, ma quq këse, O, Ali, aj, Adis, Adis, në gjoj vlajnë te. Berberi jo, tajna služba. Tajna služba ditën trun, notën tan, Adis. Tan tajna služba, o Adis. Leja ato muhabetet, lutem. Më shilet kjo muhabet. Jo, jo, nuk Me shilet ai cantime e din ai se si o pona te më difton mu taksisti. A be mero nuk, nuk, e, nuk e mohoj atë që ka informata berberi. Ama më e fuken e taksistin o vlla. A be, Ma be respekt se për taksistët. Taksist, am, taksisti din shumë sende. Ama me Unë prandaj- tajna službën s'fuget burr, baba. Matiçna služba jon ato. Ato matiç e mbrojnë ta dina. Ashtu. Numrin e Amzës ta dina. Di ato muhabet. Respekt. Dhe gjë unë prapë s'pajton. Sheve, ti mund më pajtosh. Nuk Edhe pse, edhe pse debati ishte ku ka ma shumë, se këtë të di ka ashtu çka lloq. Ama ku ma shumë, en taj simas Alilit unë A e ba, shoh me se milimetra, Berberi- me centimetra e din ai punën. Di Ama ato delojmen e muhabet. publikës, delojmen e publikës në koment, ku mendojnë ata? Po, Ku mendojnë ata? Mund të Atëherë jetë unë edhe tek- një i tretë. Po, nuk dihet. mund t'kiet, Mund po. dale edhe një ide tjetër, mirë po, ke komentet poshtë aty, qofim kush o ma çuçka. Shënohet. Taksi a berberi, Taskisti? ose berberisti. Tajna služba. Bziniu, ajo e parë. Shumë efekt, shumë efekt i ke dhonë. Si zakonisht se ishim ke epizode ke epizode parë, unë e vu bëna një rikthim 13 vjet mas. Dhe Nuk rokish përmendën prap. do kojnë këta, dhe rokin prap. E ka Hajde fort çojmë këtë çfarë na ka punën e- përgatit. Me i kine kina nostalgiqar. E ne pevaç. Edhe pevaç, po. Një E kohë. taj shofim a dë vu kucase juve Radaku. Hajde ta shohim. Ha bakalım. Si që është u mëjt. Regjia. Halal, halal. Ta nalim shkët muzikën. Jemi gati? Gati? Po, po, po. Test, test. Në gjumë rash. Një ëndër bash, në këmbë u ngrita, zi që i E vërteta. Zylqiflije, zylqiflije, ku dhe i kishte i bimnije, a e dije, a e dije, se unë e do vdes për tyje. Zylqiflije, zylqiflije, unë jam tu i knu për tyje. Zylqiflije, oj zylqiflije, se lopa të marun tyje. Respekt regjia Na, duhet Një që. për nostalgjia. Faleminderit, faleminderit, Spektakulare. faleminderit. Bravo regjia. E, e ne ju jeni pak nostalgjik. E ne jena pak, ama ne jena nos- nostalgjik të mshehur. Nuk e kallzojmë fort e fort. Shehu Razi. Okej, një se jemi ke nostalgjia. Lishoj muzikën se më duk, më duk se vdiqëm. Ah, respekt. A? Po që të milësë. E po taj di dur, rak rak. Ja, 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 ja. E, kina mirë kuptim regjia, Duhet kina mirë pak kuptim. Të kuptoni. Plus po bëj zabava këto u këndoj. E, U po, ski mas. shumë. Faleminderit shumë. Sa jemi ke nostalgjia? Ë, simas analizave, simas statistikave. Si ishte ajo? Simas statistikave zvicerane? Zvicranët bëjnë, Zvicranët bëjnë ma shumë statistika se kitë država ama ke tjera. vendi vet statistikat. i Po, Zvicranët e bëjnë statistikën e Zvicrës. E, kur jemi ke statistika, në ke Zvicra, unë e kom një big up për shokët tonë që na ndjekin nga Zvicra, Gjermania, Nga diaspora. Nga diaspora. Na vin mesazhe, komente, like, subscribe, ka nuk big up për diaspora. Mendoj, më jetë diaspora, ne punët i kina kak. Unë që kaq bu thë. Taram Nëse shumë pak Unë e për vete E nuk e kom egzagerove. ditë se ka të shumë. Do mërzitem për këtë punën e diasporës, se ne jena rrit me shokët këtu, i kom pas shokët këtu. Po. Pi kur nisën të mungojnë shokët, e kom marrë vesh se me vërte, pa gurbetçit, ne punët i kina maf. Një big up. Shumë e vërtetë. Po ashtu ene, unë jam rrit, më thonë me shokët në Gostivar, 80% të shokëve më kanë shku në gurbet. S'ka lidhje, ajo është realitet, jo është shki, po ajo që du është t'i përshëndes nga zemra, për shkak se na kanë suportu dhe ato punojnë me trup jonë atje, kurse me mende jonë këtu ke ne. Big Ju up. faleminderit, shumë ju dua. Bile, bile, me regjien ishim dyqan një ditë, një laf më preku, ai shoqi gjeneratës tonë që na tha Po, është në Gjermani, ai, tha, punojmë një vjet në vend huj, që të vim pushim ke shpeja jonë. Mm, jo, një dorë trokitje. Ama kur vini Lafi kom ron. qef, sheve, Kur vin, e që qef. Kur vin, ame, më knaqet zemra, mushet qyteti, vlon dinjoja, nuk ka ma lezet, a? Me Gjallnim mëzi ka, ju presim që shofim shumë, shumë, shumë të fala pi gostivarit shishet. Respekt për gurbetçit, një tarantish, një aplaus. Mos harroni për giveaway-n, shkruani komente, bëni tag tre shok. Dhe vazhdoni. Dhe like vazhdoni. Facebook, like në Instagram, like TikTok, subscribe në YouTube. Sub një scribe. Sub një ka një scribe. E mshelim. E A ta mshelim regjia? Mendoj e mshelim, si ti ulojmë pak vakët, të bëjnë giveaway-a, të fitojnë të një sent. Po. Fjala për ju. Natën e mirë, shihemi episodën e tretë të podcastit. Ciao!